Regjizori Hervin Çuli ka reaguar në rrjetet sociale revoltuar në lidhje me Big Brother VIP duke e quajtur një format vulgar. Çuli shpërthe në reagimin e tij ku thotë se me këto programe ignoranca dhe fatkeqësisht rrugaçëria janë ulur këmbëkryq në shtëpitë tona. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Regjizori referohet pamjeve të transmetuara nga festa organizuar në Big Brother VIP ku banorët kanë kërcyer e kënduar në shoqërinë e muzikës latine. Tmerr përsëri po shoh Big Brother më çuan SMS ca miq artist, ishin të skandalizuar e pash. Nuk ka mundësi, më vjen keq sa kash nuk ka ku të shkoj. Femra të zhveshura me kostume me tendencë të kabritetit, meshkuj që kërcejnë Napoleonin me tinguj brazilian. Kamera që fokuson të pasmet e femrave nga kënde të ndryshme, ora 21. Fëmijët e disa konkurrentëve që janë aty bashkë me prindrit, motra dhe vëllezrit me siguri janë duke i parë. Janë duke i parë dhe fëmijët, prindrit, motra dhe vëllezrit e gjithë shqiptarisë. Shumë nga këto po shajnë me libër shtëpie për këtë koment. I mirë kuptoj. Kështu janë mësuar, si të edukosh ashtu do të përgjigjet turma, ka thënë ai ndër të tjera. Thank you.